Përshëndetje nxënës, tema që do trajtojmë sot është sistemet e ekuacioneve. Rezultatet e të nxënit për këtë temë mësimore janë: se cili prej jush zgjidh algjebrikisht sistemin e formuar nga dy ekuacione lineare ose një sistem të formuar nga një ekuacion linear dhe një ekuacion të fuqisë së dytë. Së dyti, zgjidh grafikisht se cilin nga këto sisteme. Dhe së treti, zgjidh situata problemore duke i kthyer të dhënat në sisteme me dy ndryshorë dhe dy ekuacione. Atëherë, le të fillojmë konkretisht me pjesën e mësimit. Unë e kam darë këtë mësim në dy pjesë. Në pjesën e parë, do trajtojmë mënyrën algjebrike dhe mënyrën grafike të zgjidhjeve të sistemeve. Në mësimet e mëparshme, ne kemi trajtuar ekuacionin e fuqisë së parë dhe fuqisë së dytë, duke zgjidhur atë algjebrikisht dhe grafikisht. Më poshtë, ne do zgjidhim sisteme duke përdorur dy metoda. Metodën algjebrike e aplikojmë në dy forma, metodën e eliminimit dhe metodën e zëvendësimit. Përsa i përket metodës së eliminimit, kalon në tre faza. Faza e parë, koeficientët A1, A2 dhe B1, B2. Pran njërës ndryshore, bëhen numra të kundër duke shumëzuar me një numër të ndryshëm nga 0, ose njërën nga ekuacionet e sistemit, ose të dyja ekuacionet. Së dyti, mbledhim anë për anë të dy ekuacionet e sistemit për të gjetur njërën ndryshore, dhe së treti, zëvendësojmë ndryshoren e gjetur të njëri ekuacioni sistemit dhe këtu mbaron zgjidhja. Le ta shohim konkretisht me një shembull të zgjidhet sistemi. Shikojmë. Te ky sistem, koeficientët pranë x-it janë 1 dhe 3, dhe koeficientët pranë y-it janë 2, 2. Atëherë, për t'i bërë numrat të kundërt ose koeficientët e x-it ose y-it, e kemi më thjesht për të shumëzuar me minus 1 ekuacionin e parë. Dhe ja, ku kemi shumëzuar këtu minus x, minus 2y, bares me minus 17. Tani, bledhim anë për anë të dy ekuacionet e sistemit dhe marim 3x minus x plus 2y minus 2y që të shtonë, barabart me 19 minus 17, duke kryer veprimet marim x-in 1. Zëvendësojmë tani vlerën e x-it 1 tek njërin nga ekuacionet dhe marim y-in 8. Në këtë rast themi që çifti i numrave 1, 8 është zgjidhja e sistemit. Pse? Sepse po t'i zëvendësojmë x-in 1 dhe y-in 8, do shikojmë që vërtetojnë njëkohësisht të dy ekuacionet e sistemit. Pra 1 plus 2 her 8 i bje 17, pra 17 dhe 3 her 1, 3 plus 16, 19, varës me 19. Metoda e zëvendësimit. Kemi të njëtin sistem, por dhe të zgjidhim me metodën e zëvendësimit. Këtu, veçojmë njërë ndryshor në funksion të tjetërës, dhe zakonisht zgjidhet ekuacioni sistemi që është me i thjeshtë. X i varës 17 minus 2 epsilon. Blera një gjetur të x-it e zëvendësojmë tek ekuacioni 2 të sistemit. Atëherë heqim klapat duke përdorë vetinë për dasis, 3 her 17 minus 3 her 2 epsilon plus 2 epsilon baras me 19. Duke kryer veprimet të njëvleshme, arrim në përfundimin që epsiloni del 8. Vlerën e gjetur të epsilonit 8 e zëvendësojmë tek x-i. Atëherë 17 minus 16, 1. Edhe ja, ku doli x-i 1, epsiloni 8, që është dhe zgjidhja e sistemit. Tek rasti i tretë, kemi një sistem të formuar nga një ekuacion linear dhe një ekuacion i fuqisë së dytë, që më vonë do e menjëherë që ky ekuacion paraqet të rreth. Nxjerrim
këtë sistem dhe ta zhidi me metodën e zëvëndësimit. Veqojmë x-in të kë ekuacioni parë, pra x-i 3 minus 2 epsilon. Blerën e gjetur të x-it e zëvëndësojmë të kë ekuacioni 2, atëherë 3 minus 2 epsilon e gjitha në 4-or, plus epsilon në 4-or barës me 3. Zbatojmë 4-orin e binomit, a4-or minus 2ab, pra 2 her 3 her 2 epsilon që është b-ja, plus 2 epsilon e gjitha në 4-or, plus epsilon në 4-or, 3-shin e kalojmë në krahun e majtë, barës me 0. Duke kryer veprimet, marim 9 minus 12 epsilon, plus 4 epsilon në 4-or, plus epsilon në 4-or, minus 3 barës me 0. Përfundimisht, duke reduktuar kufizat e ngjashme, arrim në një ekuacion të fuqisë së 2, që është 5 ypsilon në 4-or minus 12 ypsilon plus 6 barës me 0. Këtë ekuacion po e zgjidhim duke zbatuar formulën. A-ja është kufiza pran x-it në 4-or, pra 5, b-ja kufiza pran ypsilonit minus 12 dhe c-ja kufiza e lirë që është 6. Dallori është b4-or minus 4ac, atëherë minus 12 në 4-or, minus 4 her a që është 5, her c që është 6. 124 minus 120, 24. Kur dallori është pozitiv, kemi dy zgjidhje që jepen përkatësisht në formulat y1-shi, është minus b minus rënien e dallorit për mbi 2a dhe y2-shi minus b plus rënien e dallorit për mbi 2a. Vazhdojmë me zgjidhjen, atë minus b. Me minusin që ka 12, a jep 12 minus 24, ne kemi zbërtyre në faktor 4 her 6, në mënyrë që të dalë nga rënja. Atëherë kemi 12 minus 2 rënjë 6 për mbi 2 her 5. E kam lënë qëllimisht 2-shin që ta kemi për ta fishtuar. Faktorizojmë 2-shin dhe marim që vlera e y1-shit është 6 minus rënjë 6 për mbi 5. Duke kryer të njëjtat veprime për analogji, do marim edhe rënjën tjetër që është y2-shi 6 plus rënjë 6 për mbi 5. Tani vlerat e gjetura të y1-shit i zëvëndësojmë tek formula që kemi nxjerrë x-in, x1-shi, atëherë 3 minus 2y1. 3 minus 2 her y1-shin e kemi 6 minus rënjë 6 për mbi 5. Emrusi përbashkët është 5, a shumëzojmë emrusin e përbashkët dhe kemi 5 her 3, 15 minus 2 her 6, 12 plus minus her minus plus 2 rënjë 6. Atëherë, vlera e gjetur është 3 plus 2 rënjë 6 për mbi 5, x1-shi. Dhe kemi çiftin e numrave, 3 plus 2 rënjë 6 për mbi 5 dhe 6 minus rënjë 6 për mbi 5, që është zgjidhje e sistemit. Po kështu, duke marrë vlerën e y2-shi 6 plus rënjë 6 për mbi 5, të gjejmë që y x2-shi është i barabartë me 3 minus 2 rënjë 6 për mbi 5. Atëherë kemi dy zgjidhje të këtij sistemi, që është çifti i numrave duke kryer veprimet. Këtu mund të përdorni makinën llogaritëse, do gjeni çiftin e numrave. 1 presi 58, 0 presi 71 dhe minus 0 presi 38 dhe 1 presi 69 që janë zgjidhjet të sistemit. Në këtë rast, themi që sistemi ka dy zgjidhje dhe po ta interpretojmë grafikisht, këtu kemi një rreth dhe një drejtës dhe themi drejtëza e pret rrethin në dy pika. Atëherë kalojmë tek mënyra grafike. Mënyra grafike ka dy faza. Në fazën e parë, shohim ekuacionet e sistemit, konkretisht kemi sistemin x plus y barës me 8 dhe y barës me x në 4-or. Sistemi i ekuacioni i parë i sistemit është ekuacioni një drejtëse. Për të ndërtuar këtë drejtës, mjaftojnë dy pika. Kemi marrë x-in 0 dhe kemi gjetë, duke zëvendësuar këtu, y-in 8, pra kemi marrë pikën a, 0, 8. Marrim y-in 0
dhe gjem që x është bars me 8, pra morëm dhe një pik tjetër, 8, 0. I hedhim në grafik, ja ku kemi 0, 8, dhe 8, 0. Ndërtojmë drecën, y, bars me 8 minus x, ose x plus y, bars me 8. Tani, ekuacioni dytë i sistemit dhja e këti grafiku paraqet parabol. Për të ndërtuar këtë, mjaftojnë disa vlera. Kemi marrë vlerat nga minus 2 tek 2. Minus 2 në 4 orë 4, 1, 0, 1, 4. I hedhim në grafik dhe ndërtojmë vijen të cilin e kemi quajtur parabol. Y bars me x në 4 orë. Kush është zgjidhja grafike e sistemit? Zgjidhja grafike e sistemit është pikprerja e këtyre grafikave. Shikojmë që këto janë pikat e prerjes së grafikëve janë minus 3 presi 4, 11 presi 4. Dhe pika tjetër është 2.4, 5.6. Dhe në këtë